Kandidatët demokratë Rulje Kogalari janë dalur në një takim me gratë Gjirokastete, duke i cilësuar si një forcë e madhe energjisë së kësaj partie. Në nisjet e takimit gratë prezente e kanë uruar me bëqeta me lule kandidatën Alije Kogalari në shenjë vlerësimi për nismën që ajo ka marrë. Nuk ka nevojë të numërojmë arritjet që kanë ndodhur këto vite në qeverisjen e Partisë Demokratike, sepse jemi dëshmitar të transformimeve që shohim dhe prekin çdo ditë. Ne shohim që cilësia e jetës sonë ka ndryshuar në çdo familje. Dhe jemi ne gratë që së pari e ndjejmë këtë, sepse në cilën do familje, kryeministri që qeverisë është gruaja. Ndërko, kandidati Ruli vlerësoj gruan Gjirokastrete dhe rolin e saj ndër vite, por gjithashtu vërdi një panoram të investimeve të qeverisë Berisha për gjatë 8 viteve. Në qëse, një femër do të vlerësoj, një parti politike, ajo zhjo të bëjt një sepse buri apo babaj saj janë në një parti. Ajo dhe të apoj, sepse është ajo që përbalë peshën kërësore të problemet në që përshme. Që në mos problemet që kanë bëjnë me jetë e përbishë, problemet që kanë bëjnë me fnije që janë shqecimi në madhore, nësi, me të ardhën e fnije. Pra ndaj, elektorati më racional në votime dhe më pak fanatik nga pikërishme. Dhe ne pikërishme, pra ndaj duhet ti drejtojnë, ne se politikanë që jemi në periudën që po kërkojnë votë, me argumente që kajmë që se cina parë. Dhe ne prandaj duham të drejtojnë një grave të temi, që cimi ju e a i parë është arsimini i fëmijë. Një fi për t'i parë si muar, një fi për shkolluar është një prengë. Një prengë e zgjatur në familje. Dhe prandaj, puna që jemi, në këto të fi, për arsimini, është pa dëshimi i punë madhore.